Fati i vajzës së mbretit, nga Oscar Wilde, shqipëroi Artur Balli. Shtatyje për mbi ujin e detit, qiellit, shtatyje në natë, shtatë gjunahe mbi vajzën e mbretit, në shpirtin e saj që të shtatë. Të kuq trëndafilat në këmbët e saj, të kuq mbi flokët e artë, dhe trëndafilat poshtë gjinjve pastaj, humbin shkëlqimin e zjarrt. Pa frymë për dhe një kalorës i ndritur, me skallamishtes mbetur, shipeshqit si përkulen, babëzitur, të hanë burin e vdekur. Ja tek prehet pastaj një pazhi mjesh, prej lehtë nën rrobat e arta, shikorbat e zinj, si sillen erë, të zinj, o të zinj sanata. Po, ç'bëjnë atje ata trupa jetësosur? Mbi dorë të saj një currill qak. Pse janë zambakët me të kuq njëllosur? Dhe mbi rërën e lumit ka gjak. Dy kalërojnë nga perëndimi në veri. Dy nga jugu e lindja të i detit. Një fest banket ish për korbin e zi, por preje për vajzën e mbretit. Një burr që e deshi vajzën me jetë. Skuq, ç'skuq njolla e zjarrt. Kërmoi një varr të madh për 4 vet, ndan një bëshëni të lartë. Nuk ka hënë në qiellin me natë, dhe as për mbi ujin e zi. Gjunahet në shpirtin e saj janë 7. E vetëm një është mëkati i tij. Lexoi Artemis Prifti, marrë nga libri Ballada e burgut dhe poezitë të zgjedhura.